Tirana ka njoftuar se pas 18 maj do të ketë hapje graduale të aktiviteteve fetare në vendin tonë. Nga dita e nesër me hyn në fuqi ndryshimet në kodin penal, 10 vepra të reja penale që dënohen në burg, ku përfshihen 7 veprime në kohë epidemie dhe dhuna fizike e psikologjike në familje. Presidenti i Republikës së Shqipërisë Ilir Meta ka kërkuar të shpallëjë luftë procesionare sëmundjes së pishave. Menjëherë ishte reagimi i ministrit mjedisit Vendi që ka nisur nga parku i Llogaras eksperimentin për të shëruar ato. Shoqata Transportit ndërqytetas thotë se do të rrisë me 30% çmimin e bileteve të autobusëve në rast se qeveria nuk ul taksat dhe naftën për këtë kategori. Rektori i Universitetit të Tiranës ka kundërshtuar zgjedhjet e propozuara nga Ministria e Arsimit për të zhvilluar në muajin qershor. Sot largoi nga puna kreun e Komisionit Institucional të Zgjedhjeve Majlinda Keta dhe një sër përfaqësuesish të tjerë të këtij institucioni. Sipas konit nuk ju bindën urdhrit të tij, por Ministrisë së Arsimit. Komiteti Olimpik Shqiptar dhe kreu i tij Viron Bezhani thonë se sportistët nuk janë paguar gjatë periudhës së pandemisë dhe janë në gjendje të vështirë ekonomike. Ai ka bërë thirrje qeverisë që të nisin menjëherë aktivitetet sportive. Statuja monumentale e heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu e menduar për në Lezhë vazhdon të jetë peng i mërive politike. Skulptori Ardian Pepa rrëfen itinerarin dhe pengesat, ndërsa statuja gjendet prej 2 vitesh në Mënik të Tiranës. Edhe pse sot data shënon në 6 maj, fshati Malorit Shishtavecit në Kukës është zbartur nga dëbora, ngjarje e jashtëzakonshme për banorët e zonës. Do të flasim për të tjera informacione të rëndësishme të këtij edicioni, të cilat do të shohim duke nisur me zhvillimet politike që kanë të bëjnë me përgjigjen që ka ardhur nga ana e Damian Gjiknurit në lidhje pikërisht me ato se çfarë ka ndodhur për këtë situatë. Ndërkaq punonjësit e qendrave të cilët kanë të bëjnë me këtë ngjarje të rëndësishme kanë deklaruar se do të ketë pikërisht një mbledhje të dielën, bëhet fjalë për Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, të cilët i kanë dërguar edhe një kërkesë pikërisht kryetarëve të opozitës të majorancës pranë lidhje me reformën zgjedhore Damian Gjiknuri dhe gjithashtu Rudina Hajdari. Ndërkaq ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri, Soreka, duket se ka zgjidhur ngërçin me reformën zgjedhore me shumicës dhe opozitës jashtë parlamentit. PD dhe LSI ndryshojnë qendrimin brenda 24 orësh, ndërsa pas letrës së drejtuar Partisë Socialiste, mbledhja e radhës së Këshillit Politik është vendosur që të zhvillohet ditën e hënë, datën 11 maj në orën 10. Ishte Damian Gjiknuri ai i cili pranoi kërkesën e opozitës dhe ka përshëndetur gjithashtu qendrimet e kërkesës së tyre, duke quajtur një reflektim serioz nga ana e tyre. Ndërsa ky reformë është mbledhur ditën e sotme me vetëm Rudina Hajdarin dhe Damian Gjiknurin, sepse Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim e bojkotuan, pasi ambasadori Luigi Soreka ende nuk ishte bërë reagimin e tij. Ndjekim së bashku se çfarë ndodhi sot tek zgjedhorja. Reforma zgjedhore u rikthye sërish në fokusin e Komisionit të Posaçëm Parlamentar. Ky komision zhvilloi ditën e sotme një mbledhje ku pati diskutime për disa çështje. Qëllimi që jo vetëm të informohen antarët, po dhe të organizohet puna e mëtejshme, pasi ku vendi na ka vënë një afat që është qershori i këtij viti dhe të them të drejtën, ky duhet të jetë afati i fundit. I prezantua me të gjitha propozimet që kanë ardhur në Këshillin Politik, 13 çështje që ju i dini tashmë, qoftë për kompozimin e administratës zgjedhore, kolegjit zgjedhor, ndryshimet për kvotën gjinore, ndryshimet e sistemit, propozimin që erdhën natyrës për sistemin. Mungesa e konsensusit politik e ka rikthyer punën e Këshillit Politik në pikën fillestare, por 2 bashkëkryetarët e Komisionit të Reformës Zgjedhore shprehen të bindur se do ta përfundojnë në kohë këtë reformë, edhe pa opozitën jashtë parlamentit. Disa përfaqësues të opozitës lëshuan disa mesazhe kontradiktore që a janë ata të gatshëm të vazhdojnë dialogun në Këshill, apo konsiderojnë punën e zauruar me ato drafte që kanë sjell, pasi një pjesë e drafteve janë duke punuar nga ekspertët dhe ka dakordsi, dhe a janë të gatshëm të vazhdojnë dialogun. Mos pjesëmarrja e tyre nuk mund të mbajë peng një proces të rëndësishëm
që nuk i përket vetëm disa partive. Tani, unë nuk e kuptoj domethënë se ku është problemi nëse ky këshill politik nuk mblidhet më. Nëse nuk mblidhet, ata e kanë në dorë vetë. Por a do të ketë një tjetër ftesë për opozitën jashtë parlamentit, pas deklaratës së Monika Kryemadhit se këshilli politik nuk do të mblidhet më. Bashkëkryetari Damian Gjiknuri shpreheti gatshëm për ta dërguar një ftesë të tillë zyrtarisht. Nëse ngjelet probleme për datën, megjithëse nuk kam parë vullnet në këtë drejtim, megjithatë nuk dua të paraqykoj, natyrshëm që unë do të ndërmarr hapa zyrtar, do i drejtohem zyrtarisht Partisë Demokratike në lidhje me këtë qendrim që unë thash. Palët kanë rënë dakord për përfshirjen e teknologjisë në zgjedhje, gjithashtu për t'i dhënë mundësi SKQZ-s që në të ardhmen të adresojë dhe votën e emigrantëve, por ngërçi në këtë tryezë u krijua për disa pika të tjera që përfshin depolitizimin e administratës zgjedhore, procesin e ankimimit në kolegjin zgjedhor dhe financimin e partive politike. Ndër propozimet e Partisë Demokratike janë që depolitizimi të bëhet i pjesëshëm i administratës zgjedhore, ankimimi në kolegjin zgjedhor të bëhet nga gjyqtarë që nuk janë në proces vettingu pasi sipas tyre ushtrohet presion dhe partitë të marrin nga privatët jo më shumë se 50% të gjithë buxhetit. Ndërkohë, mazhoranca kërkon një riformatim të plotë të KSZ-s, komisionerët të mos emërohen nga partitë, ndërsa gjyqtarët e kolegjit të kalojnë vettingun, pasi sipas tyre në këtë mënyrë nuk pengohet procesi i drejtësisë së re. Ndërsa sa i përket financimit të partive, mazhoranca është dakord për financim miks, edhe pse është e bindur që ky proces do të kërkojë më shumë kohë. Ndërkohë, pritet një qëndrim më i unifikuar i opozitës jashtë parlamentit për të kuptuar dhe vijueshmërinë e punës së këshillit politik. Megjithëse zhvillimet kryesore të ditës së sotme treguan se palët politike ishin ende larg një marrëveshje pa ndërhyrjen e ambasadorit të Bashkimit Evropian Luigi Soreka, Basha ka deklaruar pas ditën e sotme se janë gati për ta kryer vullnetin e tyre politik, por kjo gjë mungon nga ana e mazhorancës. Ta mbani gjithë vëmendje te ky problem shumë i madh, pandemia ekonomike. Të tjerat janë gënjeshtra, nuk kemi larguar kurrë nga tryeza. Qeverisi ka munguar vullnetit shprehet për propozimet tona. Ne kemi çuar propozime atje. Kemi gati propozime tjera. Dhe nëse qeveria është e sinqertë, s'ka pse të presë javën tjetër, jemi gati që nesër të vazhdojmë me tryezën për të përfunduar një orë më parë reformën dhe për t'i dhënë shqiptarëve një qeveri legjitime që të kujdeset për fatet e tyre, të kujdeset për ekonominë që po bie në grop. Por çfarë deklaroi ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin tonë Luigi Soreka që i bëri palët politike të hënën, ndoshta dhe pa plan të mblidhen sërish në tryezën e reformës zgjedhore dhe komitetit politik. Ai ka bërë thirrje opozitës të dialogojë dhe është renditur kundër veprimit për të mos u mbledhur më ky këshill i rëndësishëm. Pasi dëgjoi mosmarrëveshjet e mazhorancës dhe opozitës jashtë parlamentit për reformën zgjedhore, vendosi të ndërhyjë me një këshill ambasadori i delegacionit Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka. Thelbësore është që këshilli politik t'i rikthehet punës për reformën zgjedhore, pavarësisht vështirësive të koronavirusit. Thelbësore që reforma të mbështetet nga të gjithë aktorët politik në interes të shqiptarëve, me qëllim që të mblidhen sa më shpejt të jetë e mundur për të plotësuar kushtin e vendosur nga Bashkimi Evropian. Luigi Soreka është përfaqësuesi i parë ndërkombëtar që publikon qëndrimin e tij pas situatës së krijuar nga përplasjet për reformën zgjedhore. Disa ditë më parë, Bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Zgjedhore Damian Gjiknuri i kërkoi ndihmë ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të nxitur dhe shtyrë përpara rifillimin e tryezës së dialogut politik, dakordsimin e çështjeve të mbetura pezull dhe përmbylljen e reformës brenda qershorit. Ministri i Shtetit për marrëdhënien me Parlamentin Elisa Spiropali ishte i ftuar në Report Televizion ku mes të tjerash foli për marrëdhënien me presidentin dhe reformën zgjedhore pa opozitën jashtëparlamentare. Se çdo ndodh pas pandemisë, kjo do varet nga sjellja e institucioneve dhe në këtë rast nga sjellja e presidentit të Republikës. Pra, do fshihet ose do të ketë amnisti për sjelljen e presidentit para pandemisë, po do të merret parasysh vetëm ajo pas saj. Ne nuk kemi as tagrin të bëjmë amnisti, ne nuk kemi as qëllimin që të gjejmë zgjidhje aty ku problemet janë evidente. Patjetër që ne jemi të gatshëm të bashkëpunojmë, nuk kemi patur asnjëherë problem me presidentin e Republikës. Problemi me presidentin e Republikës ka lindur në momentin që presidenti në këndvështrimin ton ka bërë disa shkelje kushtetuese të rënda, anullimin e zgjedhjeve
e disa çështje të tjera të mëparshme për cilat kemi reaguar në kohë. Do votoni kundër apo pro shkarkimit të tij? Nuk është kjo koha për të diskutuar as mbi komisionin e posaçëm për hetimin e presidentit, i cili ka detyrën e tij, do ta bëjë në kohën e dur. Ne votuam në kuvend shtyrjen e afatit për shqyrtimin e rastit dhe do presim edhe konkluzionet e komisionit të posaçëm. Nuk jam këtu për të dhënë përgjigje të ngutura dhe nuk besoj se është koha për të përgjigjur për sjelljet e presidentit në një kohë tjetër. Jeni gati ta miratoni reformën zgjedhore edhe pa marrë miratimin, pëlqimin dhe okejin e opozitës jashtëparlamentare? Se opozita edhe njerë gjen alibi për të mos marrë pjesë në proces, me shpresën se do mund ta pengojë, ne sigurisht do ta votojmë në kuvend. Në këtë bisedë, ministri Aspiropali u pyet edhe për raportin e Freedom House, i cili ditën e sotme ka dalë në përfundimin se takon demokracisë qeverisëse, Shqipëria ka shënuar rënje për 3 shtylla kryesore, të cilat janë konfliktet politike mes qeverisë dhe presidentit, mungesa e gjykatës kushtetuese dhe bojkoti i opozitës në zgjedhje. Demokracia shfaqet në nivelet më të ulta historike të saj, thuhet në raportin e publikuar nga organizata Freedom House për zonën me 29 vende në tranzicion mes tyre edhe Shqipëria. Michael Smeltzer, analist kërkimor i raportit Vendet në tranzicion, thot se përfundimet e këtij viti janë vërtet shkurajuese. Raporti ka arritur në përfundim se një numër i madh udhëheqësish në Europën qendrore dhe lindore nuk bëjnë as përpjekjen më të vogël për të luajtur politikisht sipas rregullave demokratike. Sipas Smeltzer, arritëm në përfundimin se udhëheqësit dhe politikanët po heqin dorë nga fasada e demokracisë. Kjo do të thotë që maskat janë hequr, thot ai. Udhëheqësit dhe politikanët nuk po fshihen më as pas respektimit formal të demokracisë, duke selmuar hapur institucionet demokratike. Në raportin e përvitshëm Vendet në tranzicion, disa nga vendet e Ballkanit shënuan rënje në nivelin e demokracisë për 2019, krahasuar me një vit më parë. Rënja në Ballkan ka qenë më e madhe, thot raporti, dhe ndodhi për shkak të 3 vendeve, Shqipërisë, Malit të Zi dhe Serbisë. Raporti e renditi Shqipërinë në kategorinë e regjimeve hibride, demokraci në tranzicion, që shënon rënien e qeverisjen demokratike dhe procesin zgjedhor. Në një shkallë vlerësimi nga 1 deri në 7 pikë, ku 1 është niveli më i ulët i demokracisë dhe 7 më i lartë i Shqipëria, nga 3.89 pikë që ishte një vit më parë, këtë herë renditemi në 3.82 pikë. Për këto të dhëna, Smeltzer shprehet se ndikim ka një sër faktorësh përfshir bojkotin e opozitës dhe konfliktin politik rreth zgjedhjeve, që i la votuesit pa një zgjedhje të vërtetë për sa i takon votës. Përmirësimet në Ballkan ishin në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut, nga 3.11 pikë një vit më herët, Kosova këtë vit ka arritur në 3.18. Sipas Smeltzer, Kosova është i vetmi vend në zonën që mbulon raporti, e cila ka pasur rritje me 5 vitet e fundit, por Freedom House thotë se zhvillimet e fundit politike në Kosovë hedhin hije dyshimi për përparimin e ardhshëm të saj. Me gjendjen shqetësuese që identifikon raporti për rënien e demokracisë në vitin 2019 ka të bëjë dhe kriza globale e pandemisë së koronavirusit. Analisti kërkimor i raportit Smeltzer thotë se pandemia mund të thellojë rënien e demokracisë, por mund të ndodhë edhe e kundërta, mund të jetë një mundësi për ndryshim thelbësor pozitiv të saj. Freedom House rekomandon që udhëheqësit europian të angazhohen ndaj demokracisë dhe të mos tolerojnë më sulmet ndaj institucioneve të vendeve përreth tyre dhe që Shtetet e Bashkuara të luajnë një rol kryesor në këtë drejtim. Një këmban alarmi ka cilësuar presidenti i Republikës Ilir Meta raportin e Freedom House, ku vlerësohet se Shqipëria ka një rënje në qeverisjen demokratike e vitet e fundit. Kreu i shtetit shprehet se është i shqetësuar nga konkluzionet e këtij raporti, duke theksuar se duhet një reflektim dhe një përgjigje nga aktorët politik, duke ndryshuar në një ringritje të menjëhershme trajektoren e demokracisë. Po e vërtet, kemi rënë me një pikë krahasuar me vjet dhe mund të kishim rënë edhe më shumë nëse klima e zjarrt politike do të kishte djegur larg qoftë vendin, siç ishte plani i dështuar i trazirave të vjetshme, të cilat u projektuan për t'i vënë zjarrin Shqipërisë dhe dogjen opozitën. Ndërsa kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha për raportin dhe rezultatet e tij bën fajtore të vetme qeverinë, ai shprehet se kryeministri Edi Rama ka rënë dhe maska e skaduar demokracisë fasad në Shqipëri, referuar këtu edhe akuzave që kanë bërë më herët se janë shpërndar mjet e mbrojtëse që u ka kaluar afati. I vlerësuar si një faktor ndikues në këto rezultate të raportit, fakti i braktisjes së parlamentit nga opozita, Basha argumenton se ishte një detyrë pasi qeveria ka zhbër institucionin e parlamentit.
Një grua shtatzën në Fieri, biri i saj 2 vjeç dhe vjera janë 3 nga 12 rastet e reja që janë konfirmuar gjatë 24 orëve të fundit të prekur nga pandemia globale COVID-19 në Shqipëri, ndërsa lajmi mirë se gjatë 24 orëve janë shëruar 25 persona të tjerë, duke rritur edhe më tej përqindjen e personave që fitojnë betejën me pandeminë globale. 12 raste të reja të personave të prekur me koronavirus janë regjistruar këtë të mërkur në vendin tonë. Një grua shtatzën e cila kishte shkuar në Tiranë për të vizituar familjarët e saj të prekur nga COVID-19 ka rezultuar pozitive duke infektuar edhe djalin e saj 2 vjeç si dhe vjerën në Fier. Sot bashkia ka kryer dhe dezinfektimin në pallatin e tyre. Në Krujë, e cila vijon të jetë një nga vatrat më të mëdha të infeksionit të konfirmuar me koronavirus, janë një punonjëse e fasonerisë dhe 2 persona kontakti, nga 73 testime gjithsej që janë bërë në këtë qytet. Nisur nga ulja e ndjeshme e kurbës së të infektuarve, kompanitë fasone kanë nisur punën. Në Shkodër, një nga 2 personat e konfirmuar me COVID-19 është një pacient në spitalin rajonal. Sipas përditësimit të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë, numri të shëruarve ka arritur në 595, ndërkohë që aktiv vazhdojnë të jenë 206 persona. Në Shqipëri kanë rezultuar 12 raste të reja pozitive nga 255 testime të kryera tek personat të dyshuar si bartës të kësaj sëmundje. Shumica e këtyre rasteve kanë qenë raste të personave të kontaktit të personave pozitiv të rezultuar në ditët e mëparshme. Shpërndara e këtyre rasteve të reja është si vijon. Në Fier ka 3 raste të reja, po kaq raste të reja ka edhe në Krujë, po kaq edhe në Kamës. Ndërsa në Shkodër kemi 2 raste të reja, të ndjekur sot nga Tirana vetëm me 1 rast të ri pozitiv. Në të 2 spitalet Covid, aktualisht janë të shtruar 36 pacient dhe 8 prej tyre po marrin kujdesin e duhur në shërbimin intensiv. Pjesa tjetër e të sëmurve ndiqen nga mjekët e familjes. Pas lehtësimit të masave nga ana e qeverisë, zëvendës ministri Ara Kacolli apelon për respektim me rigorozitet të protokolleve të sigurisë e sidomos distancimit social. Besimtarët dhe përfaqësuesit e klerit duhet të shikojnë dhe të marrin shembull nga vendet e tjera që e kanë kaluar më herët pandeminë globale e COVID-19 për të nisur me lehtësi hapjen e kishave, xhamive apo objekteve të tjera të kultit. Ndërkaq këtë detyrë u la nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama gjatë një komunikimi të drejtë për drejtë me përfaqësuesit e klerit gjatë ditës së sotme. Sakrifica 30 ditore e besimtarëve musliman kërkon që të finalizohet me lutjen e madhe në shesh 30 ditë pas agjërimit dhe me vizitat mes mish. Allahu Akbar. Ndonë se kryeministri Rama në mbledhjen me përfaqësuesit e institucioneve fetare i kërkoi këtyre të fundit të propozonin rekomandimet e tyre për hapjen graduale të institucioneve fetare, ai tha se këto propozime do të vinë pas datës 18 maj dhe do të shqyrtohen dhe me shumë gjast nuk do të ketë kohë deri në datë 24 maj, kur do të jetë edhe dita e Bajramit. Besoj që në 18 maj, kur edhe do të jetë konfiguruar, le të themi, me kufizimet e veta një gjithë projekti i fazës 2, të mund të japim edhe disa indikacione konkrete për komunitetet fetare. Duket se këtë vit, koronavirus nuk do të ndryshojë vetëm ditët e agjërimit, por edhe simbolikën e muajit të shenjtë, pasi me shumë gjas, faljet do të jenë individuale. Rektori i Tiranës Mynir Koni ka larguar nga puna kreun e Komisionit Institucional të Zgjedhjeve Majlinda Keta, ndërsa urdhri është firmosur nga rektori pasi sipas tij Keta kishte vendosur të zbatonte urdhrin e ministrisë dhe jo vendimin e tij. Debati për zgjedhjet në universitete solli këtë të mërkur largimin nga puna si pedagog e Fakultetit të Shkencave të Natyrës Majlinda Keta, e cila mban dhe postin si kreu i Komisionit Institucional të Zgjedhjeve. Urdhri për shkarkimin e Ketës është firmosur nga rektori i Universitetit të Tiranës, Mynir Koni,
duke argumentuar se nuk I është bindur urdhrit të rektorit për zgjedhjet në universitete. Report Televizion siguron dokumentin e firmosur nga Koni, kundër të tjera thuhet se Majlinda Keta ka kryer edhe një sër shkeljesh që lidhen me masat e marra për periudhën e pandemisë së koronavirusit. Në një intervistë për Report Televizion zhvilluar disa orë më parë shkarkimit, Majlinda Keta deklaroi se për të gjitha kundërshtit, Koni duhet I drejtohet Komisionit të Apelimit. Aktualisht 5 nga 6 fakultetet po vijojnë normalisht përgatitjet për zgjedhje. Deri tani në garën për drejtues të universiteteve në Tiranë për postin e rektorit është regjistruar kandidatura e dekanit të juridikut Artan Hoxha. Por Koni nuk është mjaftuar vetëm me këtë shkarkim pasi gjatë ditës edhe të tjerë antarë të Komisionit Institucional të Zgjedhjeve nuk e kanë pranuar vendimin e Mynir Konit dhe kanë respektuar atë të Ministrisë së Arsimit duke nisur përgatitjen për zgjedhjet e 12 qershorit. Kështu është shkarkuar edhe zëvendës rektori Bernard Dosti, antari Kiz, përfaqësuesi Fakultetit Ekonomik, gjithashtu edhe përfaqësuesja e Fakultetit të Drejtësisë Oriana Muçollari me detyrë zëvendës dekane, profesor Dr. Ardian Doka, përfaqësuesi Fakultetit Histori Filologji dhe profesor asociuar Egla Gishti e Fakultetit të Gjuhëve të Huaja. Ndërsa të mbesin sërish tek zhvillimet në universitet, ku duket se Asamblea Universitare në Shkodër ka dalë kundër urdhrit të Ministrisë së Arsimit dhe ministres Besa Shahini për rinisjen e procesit në qershor. Ata shprehen se kjo do të rrezikonte shëndetin e studentëve dhe pedagogëve pasi infeksioni COVID-19 është I përhapur në këtë qytet. Ministri e Arsimit Besa Shahini deklaroi se universitetet duhet të rikthejnë brenda muajit qershor studentët në auditore, por kundër këtij vendimi janë pedagogët e Universitetit Luiç Gurakuqi në Shkodër. Asamblea Universitare doli me një deklaratë ku shprehet se ministri Shahini po cënon autonominë dhe po vën në rrezik shëndetin e studentëve dhe pedagogëve. Ministria të I kalon kompetencat e saj të sankcionuara me ligj si organ epror, duke ndërhyrë në kompetencat instituteve të arsimit të lartë në mënyrë të tepruar dhe diktuese. Të mos preket struktura vitit akademik 2019-2020. I gjithë procesi të mbyllet online, pa praninë fizike të studentëve dhe pedagogëve në salla. Nga ana tjetër kundërshtohen dhe zgjedhjet në universitete pasi pedagogët dhe studentët nuk mund të jenë pjesë fizikisht në votim. Sipas tyre nuk mund të ketë zgjedhje kur deri më 23 qershor është në fuqi ligji I fatkeqësisë natyrore. Në gjendjen e fatkeqësisë natyrore, në cilën vijojmë të jemi deri në datën 23 qershor, nuk mund të bëhen zgjedhje aq më tepër pa praninë fizike të pedagogëve dhe studentëve. Konsiderojmë se data e zgjedhjeve 12 qershori, e caktuar para fillimit të pandemisë, duhet shtyrë për një datë tjetër, dhe pedagogëve në salla. Në rast të kundër, do të I drejtohemi gjykatës, mbështetur në ligjin për fatkeqësi natyrore që ndalon grumullime në ambiente të mbyllura. Një javë më parë, ministri e Arsimit deklaroi se universitetet kanë afat deri në 15 maj të dorëzojnë planin e detajuar për rikthimin e studentëve në auditore, por pedagogët e Shkodrës shprehen se nëse zonja Shahini nuk do të tërhiqet nga ky vendim, asambleja do ta çojë çështjen në gjykat. Kryetari I Shoqatës së Transportit të Udhëtarëve ndërqytetas Kujtim Mema u shpreh gjatë një interviste për Report Televizion se ende nuk ka një datë për rifillimin e punës, por nëse qeveria nuk ndërhyn për taksa lehtësuese dhe për çmimin e karburantit, atëherë me 30% do të rritet çmimi I biletës. Kush pret të udhëtoj me autobus nga një qytet në tjetrin do të përballet me çmime të reja të transportit. Paralajmërimi vjen nga vetë kryetari I Shoqatës së Transportit të Udhëtarëve ndërqytetas Kujtim Mema, sipas të cilit situata aktuale tregon se puna do të rinis me kapacitet të përgjysmuar. Ne me thonë drejtën jemi çik të trembur në këtë drejtim se nëse do ndodhi një diçka e tillë që do shkojmë me gjys kapaciteti, ajo neve nuk na bën mirë të shkojmë në atë linjë për vetë faktin që shpenzimet janë të mëdha dhe nuk përballohen dot me gjys kapaciteti. Ndërkohë do jetë mundur që ky lloj transporti mund bëhet vetëm një rritje 30% biletës. Me gjys kapaciteti të gjithë transportin e qytetas është total drejt falimentimit dhe nuk mundet të punojë. Kujtim Mema shpjegoi se një gjë e tillë nuk do të ndodhë nëse qeveria ndërhyn me masa të tjera lehtësuese tek taksat apo nafta. Normaliteti I punës tonë mund kthehet rreth 15-20 shtatorit, atje kur fillon normalitet shkollat, jeta mbas pushimeve. Do t'i kërkojmë bashkisë apo dhe qeverisë që na shikoj pak në problemin e taksave, të tatimeve. Duhet të ketë një ulje në transportin ndërqytetas. Shteti mund na japi naftën me të lira. Kryetari I Shoqatës së Transportit të Udhëtarëve ndërqytetas tregoi se kanë përfituar pagën e luftës, por kërkon që qeveria transportin ndërqytetas t'i jap një pagë edhe për muajin maj, pasi janë 6.000 transportues që kanë familjar për të mbajtur.
Pak ditë më parë, presidenti i Republikës Ilir Meta ka kërkuar të shpallej luftë procesionares, pikërisht atij që është duke shkatruar edhe pishat në vendin tonë, ndërka që menjëhershëm ka qenë reagimi i ministrit Klosi. Dërsa lufta me virusin e padukshëm po përparon, një betejë të gjatë dhe vështirë kemi me një armik të dukshëm prej kohësh të pishave tona, me procesionare. Nuk kaloi java, e zbriti vetë në terren ministri i mjedisit Blendi Klosi për të luftuar sëmundjen ndaj pishave. Pas një takimi që ministri Klosi pati me homologun e tij turk për dëmet e shkaktuara nga tërmeti, veç të tjerave folën dhe për masat në mbrojtje të mjedisit dhe posaçërisht për procesionaren. Ministri turk solli eksperiencën e Turqisë, që këtë sëmundje të pishave e luftonin prej 15 vitesh në mënyrë biologjike me një insekt. Është nga ato punët shkencore që janë të vështira për të realizuar, por kërkojnë që mbi të gjitha të kesh mend. Edhe nëse do të niseshim dhe do përpiqeshim ta luftonim procesionarin në rrugën klasike, pra të fillonim dhe të prisnim deg të pemëve, e më pasaj do të dignim edhe të shpresonim që nga ky veprim mekanik të kishim një situatë pozitive në pyjet shqiptare të pishës, do të kishim bërë një gabim të paktën përsa e përket pemëve, e më pasaj atë çfarë thonë profesorët, do kishim luftuar në minimum procesionaren vetë si fenomen. Prej 2 muajsh në laboratorin e Universitetit Bujqësor të Tiranës, Fakulteti i Pyjeve ka nisur të zhvillojë një eksperiment, duke shëmuar një insekt, kolosoma erëkeqe, që hidhet në tokë dhe lufton procesionaren e pishave. Në laborator u zhvillua një sasi e konsiderueshme insektit në të 3 stadet. Sasia e parë e këtij insekti erdhi 2 muaj më parë nga Turqia dhe ka nisur të provohet në parkun kombëtar të Llogaras. Nga dita e nesërme, dhuna në familje të çfarëdo lloj forme nuk do të falet më. Së bashku me të edhe 9 vepra të tjera penale në ndryshimet e reja të kodit penal do dënohen me gjobë deri në 10 vite burg. Nesër hyjnë në fuqi ndryshimet në kodin penal të miratuara nga Parlamenti gjatë seancës së 16 prillit. Ndryshimet kriminalizojnë për herë të parë thyerjen e karantinës në kohë epidemie si dhe presionin psikologjik ndaj anëtarëve të rrethit familjar, ndërsa rrisin dënimin deri në 3 vite burg për dhunën në familje nga 2 vite që ishte. 7 vepra të reja penale kanë të bëjnë me thyerjen e karantinës në kohë epidemie dhe përhapjen e infeksionit me dashje apo pakujdesi. Nga dita e nesërme, shkelja e udhëzimeve të autoriteteve shtetërore në kohë epidemie dënohet me gjobë ose deri në 6 muaj burg. Thyerja e rregullave të karantinës nga biznesi dënohet me gjobë deri në 2 vite burg. Thyerja e karantinës dënohet me gjobë deri në 3 vjet burg, ndërsa përhapja e infeksionit për mënyrë të qëllimshme dënohet deri në 5 vite burg dhe deri në 8 vite burg kur përhapja e infeksionit ka sjellë pasoja të rënda. Këto veprime dënohen në me burg deri në 23 qershor 2020, që përkon me shtyrjen e gjendjes fatkeqësisë natyrore. Me 3 vite burg do të dënohet edhe presioni psikologjik dhe dhuna ndaj gruas, ish-gruas, bashkëjetueses ose personit në lidhje apo ish-lidhje intime, motrave, nipave, mbesave, vëllezërve, prindërve, vjehrit, vjehrës, nuses, kunatës e tjerë. Kur kjo vepër përsëritet, dënohet nga 1 deri në 5 vite burg. Deri më sot sjellje të tilla nuk ishin të ndaluara ose thjesht përbënin shkelje të lehta që mund të ndëshkoheshin me gjobë. Kjo pranverë ka ardhur e pazakont në Kukës aty edhe ku pse jemi me datën 6 maj, me 7 maj pra dhe sigurisht ka patur gjithashtu edhe reshje dëbore. Reshjet kanë filluar me intensitet mjaft të shtuar gjatë orëve të pasdites dhe po vazhdojnë akoma, ndërsa reshjet në zonat malore të Kukësit janë të pazakonta pra pasi përveç bukurisë që ka sjell përmjerët e kësaj zone mbeten të shqetësuar në lidhje edhe me ato se çfarë do të bëhet me prodhimet, por në disa zona kjo pamje është e pazakont pra edhe në dimër, ndërsa Kukësi edhe Shishtaveci e shijojnë edhe në maj. Flasim për informacionet nga ekonomia, ku Banka e Shqipërisë nuk përjashton shtyrjen e afatit të pagesës së kredive për tej 3 muajve për individ dhe sipërmarrje si ulje e mëtejshme të normës bazë të interesit. Për këtë foli guvernatori Genseko. 2 miliardë euro është niveli i kredive të shtyra deri më tani pas vendimit të Bankës së Shqipërisë më 17 mars për shtyrjen e pagesës së kësteve të kredisë për të gjitha bizneset dhe individët që do të përballen me vështirësi financiare për shkak të pandemisë COVID-19. Në konferencë për mediat, guvernatori i Bankës Genseko tha se po analizohet situata dhe mund të ketë një shtyrje tjetër të këtij afati,
por një kategori biznesesh. Është deri dje në masën ekuivalente 2 miliard euro, ose në raste 21.000 raste. Sigurisht që disa biznese do të kenë vështirësi financiare më të forta, disa tjera më të lehta, pra jo të gjithë bizneset do të preken një lloj, dhe ne si Bankë Shqipërie po marrim në konsiderat një reagim të dytë në aspektin e ndryshimeve rregullative për të lehtësuar bankat në raport me ristrukturimin e kredive që janë në vështirësi financiare, pra neve mund t'ju lehtësojmë bankave, mund t'ju krijojmë mundësi për bërë një ristrukturim më afatgjatë, se një afat 3 mujor ose 6 mujor. Një mas tjetër që mund të ndërmarrë Banka e Shqipërisë nëse situata vion të rëndohet është edhe ulja e mëtejshme e normës bazë të interesit. Aktualisht, norma e interesit është 0.5%, pas uljes më 25 mars, nga 1% që ishte, ndërkohë guvernatori shtoi se në varësi të situatës mund të përdorin edhe instrumentat të tjerë të kontingjencës. Këshilli mbikëqyrës vren se materializimi i këtyre rreziqeve mund të kërkojë një lehtësim të mëtejshëm të qëndrimit të politikës monetare. Në përputhje me planet tona të kontingjencës, ky lehtësim mund marrë edhe formën e instrumentave jo konvencional, instrumente të cilët do të jenë gjithnjë në përputhje me realitetin dhe nevojat e tregut financiar shqiptar. Sa i takon ndikimit negativ në ekonomi që do të ketë pandemia, Seiko tha se do të jetë e shtrirë gjatë gjithë vitit. Në skenarin pozitiv, atët një reduktimi gradual të masave të distancimit social gjatë 3 mujorit të dytë, aktiviteti ekonomik në vend pritet të shënojë pikun e ngadalësimit gjatë 3 mujorit të dytë. Në fund të 3 mujorit të dytë, të vijojë të mbetet në territor negativ gjatë 2-3 mujorëve në vijim dhe t'i kthehet rritjes në vitin 2021. Nga ana tjetër, guvernatori Seiko u shpreh se deri më tani janë dhënë 1 miliard lekë kredi me garanci sovrane për bizneset në mënyrë që të paguajnë punonjësit e tyre. Deri në këtë moment janë 70 raste të aprovuara me një shumë ekuivalente rreth 8.5 milion euro ose 1 miliard lekë, po ndërkohë që ka dhe 300 aplikime të tjera në proces. Ndërkohë, masat e ndërmarra deri më tani për të parandaluar përhapjen e pandemisë Covid, sipas guvernatorit kanë sjellë ulje të konsumit, të eksporteve dhe prodhimit, si dhe do të pasohet me rritje të papunësisë. Sa i takon recensionit ekonomik, ai tha se pritet të jetë aq sa është parashikuar nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Botërore, mbi 5%. Naftëtarët e Fierit janë mbledhur sërish ditën e sotme përpara kompanisë Alpetrol në Fier duke kërkuar rikthimin në punë. Kompania shtetërore e naftës është në ristrukturim dhe ka nxjerrë shumë njerëz të papunë, edhe pse protestohet çdo ditë, reagimi ka ardhur vetëm pas ditën e sotme. Naftëtarët e punonjës të administratës në kompaninë shtetërore Alpetrol në Fier kanë protestuar sërish të mërkurën duke kërkuar anulimin e reformës dhe rikthimin e tyre në punë. Kompania e naftës ka nisur ristrukturimin duke nxjerrë shumë të papunë, ndërsa disa të tjerë po i trajton me pagën e luftës. 2005 mua burri më zhvra në Gryk Pusit Marins, edhe më morën në punë për të rritur jetimet. Si përfundim tani unë dal në asistencë. Kut vetë rrugë, vendi punës mua nuk më shkëlqeu. Si ka motivuar dalën tuaj në asistencë? Si kanë se di, shkurtim vendi punës, nuk e di, po unë vendi punës nuk e shkreu, unë te porta i qaroje, po ndërmarrja ekziston akoma atje. Sa vite keni punë? Kam 15 vjet. Tani ku do ta gjej këtë të drejtë? Administratori të Lajmëri, marr atë shefin e kodrit në telefon, hene ditën e parë më hapi telefonin, më tha do të rregullojmë. Pastaj s'më hapi më telefonin. Ku vete? Familjar, duam të ham, kemi fëmijë, kemi pagesa ashensore, gjëra të tjera. Ai thotë ikën shtëpi, merr 1 muaj, 2 muaj rrogë dhe ikën shtëpi, thotë ai vri veten vdis pastaj. Kemi 20 ditë nga shputur, pas as s'na ka lajmëruar, thjesht morën vesh me kështu gojari që kanë dhënë një palo letër atje në xham. Punonësit me shumë vite eksperiencë shprehen se janë pushuar nga puna për të zëvendësuar me 60 punonjës të administratës që kanë ardhur nga Tirana. Kjo reformë nuk është e drejtë fare, absolutisht. Kështu që janë bërë reforma edhe më përpara. Po jo kështu, në bazë të kritereve, këta kanë nxjerrë vetëm specialistët e vjetër dhe kanë mbajtur në punë ata që s'kan idenë e naftës. Im thanë, hajde do t'i nxjerrim në bazë të kritereve. I hodhën poshtë kriteret. Fare as e morën për bazë kriterin fare. Edhe thotë që shkurtohet vendi punës. Nuk e kuptojmë. Shkurtim vendi punës, për shembull, ja, unë marr veten time. Më thotë që shkurtohet vendi punës dhe në fakt në ndërmarrjen time do ketë prap specialist elektrik. Janë rreth 1500 punëtorë të zonës naftëmbajtëse Patos Marines dhe 250 të tjerë nga administrata
që janë prekur nga ristrukturimi i qendrave të kompanisë në Kushov, Marins, Ballsh, Vlorë, Patos dhe Zërik. Edhe pse po zhvillohen protesta çdo ditë dhe ka akuza nga opozita, Alpetrol nuk ka bërë asnjë njoftim publik lidhur me situatën e krijuar me naftëtarët. Alpetroli ka reaguar këtë pasdite duke deklaruar se punonjësit e terrenit të cilët kontribuojnë për prodhimin, pra naftëtarët dhe specialistët e tjerë do të vazhdojnë të përfitojnë të njëjtat të drejta në pagë. Asnjë punonjës si Alpetrol të mos humbas vendin e punës deri në përfundim të situatës së pandemisë Covid-19. Pezullohet ristrukturimi të gjithë punonjësve të njoftuar më parë në ndërprerje të marrëdhënieve të punës dhe do të paguhen me pagën e luftës deri në përfundim të pandemisë Covid-19. Dhe fundit, reduktimi i pagës deri në masën 60% është bërë vetëm për administratën e shoqërisë, e cila ka patur një nivel të lartë pagë. Me të tjera zhvillime të rëndësishme të aktualitetit, na njeh tani një blok informacione shkurt. Pas një jave në kërkim, policia e Vlorës ka arrestuar 25 vjeçaren Jurgen Liçi, i cili vrau me shkop bejsbolli kushkun e tij Bujar Mehmetaj për kamerat e sigurisë të cilat sipas autorit filmonin edhe shtëpinë e tij. Në fillim Liçi e ka qelluar nga këmbët, por kur gjegji vjeçari është kundërpërgjigjur, ai e ka qelluar me shkop bejsbolli në kokë duke i shkaktuar vdekjen. Një 32 vjeçar i shpallur në kërkim dhe i dënuar më parë për lëndë narkotike, vjedhje, shkatërim prone, armbajtje pa leje dhe për organizim të llotarive të palejuara, ka rënë në prangat e policisë së Tiranës. I arrestuari është Selim Rama. Gjykata e lartë ka nisur punën për hapjen e garës për afrimin e nënpunësve civil dhe avokatëve të cilët do të jenë pjesë e projektit për reduktimin e dosjeve të mbartura në gjykatën e lartë. Për këtë arsye, trupa gjykuese e gjykatës së lartë ka zhvilluar një takim me trupën e KLG-s. Teksa seansa e radhës në parlament pritet të mbahet më 14 maj, administrata e kuvendit planifikon dezinfektimin e sallës. Report Televizion mëson se kjo kërkesë është bërë nga kryesia e kuvendit për shkak të situatës së pandemisë Covid-19. Më herët deputetët janë pajisur dhe me maska e doreza. Bashkia e Tiranës ka investuar në infrastrukturën rrugore të njësisë 11 në kryeqytet, gjë e cila kishte munguar prej 30 vitesh. Punimet u inspektuan dhe nga kryebashkiaku Erjon Veliaj, krahas ndërhyrjes në 10 akse rrugore. Në këtë njësi jepet zgjidhje për herë të parë dhe derdhje së ujërave të zeza. Veliaj tha se pavarësisht pandemisë së tërmetit, puna në kantieret e hapura nuk është ndërprerë. Në lidhje me samitin e Zagrebit që është mbajtur këtë javë, ka reaguar edhe Ursula von der Leyen, e cila më tej ka deklaruar se të gjithë bashkë duhet të ringrihemi pas pandemisë globale Covid-19, ndërsa ka siguruar edhe një herë vendet e Ballkanit Perëndimor se e ardhmja e tyre është do të jetë gjithmonë në Bashkimin Evropian. Ndërsa me të tjera zhvillime të rëndësishme nga bota, na njeh tani një blok informacione shkurt. Një vaksinë eksperimentale koronavirusit që sapo ka hyrë në fazën e provave njerëzore në Gjermani mund të jetë disponueshme në shumë miliona doza deri në fund të vitit 2020. Kompania e bioteknologjisë BioNTech, prodhuesi gjerman i vaksinës, është partnerizuar me gigantin amerikan Pfizer për të shpërndarë një vaksinë të mundshme efektive, eksperimentalja së cilës tani ka nisur të testohet në Gjermani te mbi 200 vullnetarë midis moshës 18 dhe 55 vjeç. Agjencia Amerikane e Hapësirës NASA thot se një respirator i ri i zhvilluar nga inxhinierët e saj për të trajtuar pacientët e prekur nga koronavirusi është miratuar nga organet federale të shëndetësisë për përdorim urgjent. Respiratori i quajtur Vital është ndërtuar me synim për të lehtësuar furnizimin me respirator tradicional dhe do të përdoret te pacientët e prekur nga koronavirusi. Pajisja kushton shumë lirë dhe është ndërtuar me pak pjesë dhe mund të modifikohet për përdorim në spitalet fushor. Një studim në Republikën Çeke tregon se imuniteti i popullatës së këtij vendi ndaj koronavirusit është vetëm 4 deri në 5%. Niveli i imunitetit është më i ulët në 2 qytetet më të mëdha të Çekisë, Prag dhe Brno. Çekia me 10.7 milion banor ka qenë ndër vendet e para në Europë që ka nisur të zbatojë kufizime të ashpra të lëvizjes së njerëzve për të frenuar përhapjen e koronavirusit. Në fillim të marsit, qeveria ka ndaluar udhëtimet dhe ka mbyllur kufit, dyqanet, restorantet dhe të gjitha shkollat.
Në Rusi për të 4 ditë me radhë janë regjistruar mbi 10.000 raste të reja të COVID-19 në 24 orët e fundit. Sipas grupit rus anti-koronavirus, 10.559 infeksione të reja u konstatuan gjatë ditës së fundit, duke e çuar numrin e përgjithshëm të rasteve të infeksionit në Rusi në rreth 166.000 që nga fillimi i epidemisë. Edhe numri i viktimave është rritur në 1.537, nga të cilët 86 u regjistruan në 24 orët e fundit. Presidenti Amerikan Donald Trump deklaroi se ai do të kërkojë rihapjen e vendit edhe pse me koston e rritjes së numrit viktimave. Sipas New York Times, Trump po planifikon gjithashtu të mbyll gradualisht task force-ën anti-koronavirus, duke konsideruar të ezauruar detyrën e saj. Ende nuk është e qartë nëse grupi i punës do të zëvendësohet me një strukturë të re apo nëse anëtarët do të kthehen me kohë të plot në profesionet e tyre të mëparshme, mbase duke luajtur dhe një rol këshillues me Shtëpinë e Bardhë. Flasim për informacionet nga sporti, ku kreu i Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar Viron Bezhani gjatë një interviste për Report Televizion shprehet se sportistët nuk po e marrin pagën për shkak të ndërprerjes nga koronavirusi. Ndër të tjera i thotë se qeveria duhet të lejojë menjëherë fillimin e aktivitetit, sidomos për ata sporte që kanë një rrezik të ulët infektimi. Viron Bezhani, kreu i Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar, në një intervistë për Report Televizion shprehet se sportistët nuk po e marrin rrogën në këtë kohë që sporti është ndërprer për shkak të koronavirusit. Duhet llogarisim një gjë që kanë shumë sportistë në gjithë Shqipërinë që mbajnë më thoj ekonominë me 200-250.000 lekë që marrin nga bashkitë. Merrni pyetini, ne kanë marrë rrogën këtë muaj apo jo? Na marrin telefon dhe themi jemi pa pagë. A nuk është gjë e turpshme gjë e tillë? Sipas kreut të kokës, qeveria e sheh sportin si një problem të shtuar dhe për këtë arsye ka lënë në mëshirë të fatit. Bezhani shkon me tej duke deklaruar se qeveria po loz me sportin. Këta kujtojnë se mund të luasin me sportin, po unë ju garantoj për një gjë, që ata kanë luajtur me fëmijët e tyre. Për këtë ju garantoj. Sot ata luajnë me sportin, ata nesër do luajnë me fëmijët e tyre, sepse fëmijët e tyre ata do t'i shohim nesër që do zvarriten nëpërmjet pjetorëve e drogës. Sipas kreut të kokës, ka disa sporte që nuk përbëjnë asnjë rrezik për përhapjen e koronavirusit. Po mirë, çfarë pengon ping-pongu që ka 4 metra distancë? Çfarë pengon atletikën të filloj? Çfarë pengon me peshkëngritjen që kemi 2 që t'i hapim palestrat me aeros ose t'i bëjmë dhe jashtë me një pedon. Hajde se i sigurojmë ne kushtet. Por hajde mendojmë për një gjë të tillë. Pra unë kërkoj vetëm thjesht vëmendje. Por këtu nuk ka vëmendje, këtu nuk e llogarit njëri se ka sport apo jo. Ndalemi tek informacionet nga kultura. Statuja monumentale e heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, e menduar për në Lezhë, vazhdon që të jetë peng i mërive politike. Skulptori Adrian Pepa rrëfen itinerarin dhe pengesat, ndërsa statuja gjendet prej 2 vitesh në Mënik të Tiranës. E kush do ta kishte menduar se një ditë peng i mërive politike do të bëhej edhe një statuj monumentale heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeut. Ishte një punë që shumë impegnative, domethënë duhet diçka që të bëhej shumë shpejt, por edhe në një datë të caktuar. Dhe tani ka 2 vjet që pret. Gjithçka zëfill në 2018-ën, kur për vitin mbar kombëtar të Skënderbeut, Bashkia e Lezhës organizon një konkurs nga ku shpall fitues skulptorin Adrian Pepa. Ne jemi mësuar me figurën e Odise Paskalit dhe unë duhesha të largohesha nga ajo figurë, sepse mos kishte përgjasime. Jam bazuar nga disa grafika të vjetra. E pas realizimit të statujës që në 2 mars 2019 do të vendosej në sheshin Gjergj Kastrioti në Lezhë, në 575 vjetorin e beslidhjes, festa mori tjetër rrjedhë. Inspektoriati i mbrojtjes së territorit shem shkallët e para ku do të vendosej bazamenti, ndërsa Instituti i Monumenteve të Kulturës pohon se shtatorja ndodhej brenda zonifikimit arkeologjik zona A dhe duhet të merrej në konsiderat zona C. Ka qenë se nuk është marrë leja. Kaq jam i informuar. Pastaj ndrimi i kryetarëve të bashkisë fillojnë u stërgjatën gjërat. Edhe kështu në Lezhë ndërruan kryetarët e bashkisë, derisa në heshtje kaloi edhe një vit. Ajsa sot, në 2020-ën, statuja si kundërthot edhe artisti për shkak të mërive politike, por edhe të pandemisë,
gjendet ende në fonderin ku është derdhur në bronz, në Mënik të Tiranës. Kemi bërë negociata tani me kryetarin e bashkisë i riu që ka ardhur. Faktikisht ishim në rrugë të mbarë para pandemisë dhe në momentin që nisi puna për realizimin e vendit, për ambientin, u stopua nga pandemia. Në fillim mendohej sikur janë gjetur lekët, në ka mbaruar, po nuk është mbledhur asnjë gjë, s'është bërë asnjë gjë. Gjithkohë ka shkuar 70 milion. Dhe bronci ka marrë një pjesë shumë të vogël, vetëm sa për të filluar punën, pavarësisht që ajo është e mbaruar. Veprat e skulptorit Adrian Pepa për 20 vitesh gjenden në disa parqe kombëtare dhe ndërkombëtare. Ishte gjithçka e përgatitur, shqiptaria.com është adresa për zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, për ju që na ndiqni nga interneti apo celulari, ku keni mundësi të gjeni zhvillimet më të fundit që kanë të bëjnë me të gjithë globin dhe gjithashtu seksionin Info Covid për lajme nga pandemia globale Covid-19. Gjithçka duke klikuar në partnerin zyrtar të Report Televizion. Ndiqni më njëherë pas pak kolegun Denis Pinga me emisionin Repolitik, ndërsa bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.